Shqipëri o jetë gjatë, ty të kemi më me atë, dhe për ty do të luftojmë, gjersa, të trashëgojmë. Për ty të gjithë ditë dhe natë, mendohemi gjerë e gjatë, ti kur s'prishesh, s'shkretohesh, as drobitesh, as rëgjohesh, më ke gjithë bukurit e të tëra mirësit, ke fusha me lule shumë, lumenjë të mëdhenj pa gjumë, male të lartë të veshura, buzën e detit të qeshur, më je dritës në dritë, me të gjitha mirësit. Shqipëri të qofsha falë, të kamëm e më ke djalë.